Mimbrëma, mimbrëma, mi së keni ardhur të gjithë. Jo vetëm ju kushtat, por ata që ndjekin nga ekrani i Top Channel. Po sa të keni njerëz, sa bukur. Janë shumë të mirë sot. Ne zakonisht kur fillojmë portokallin flasim për gjërat më të rëndësishme të javës. Do flasim për kongresin e PS-s. Pa mirë, më mirë, po pse tani, pse e pa rëndësishme? Mua pëlqeu shumë për shembull. Pëlqeu kongresi? Si piknik i organizuar, aty lezetshëm. Si piknike? Po si piknik ai më shumë ishte si fshatin fest. Jo, po tamam, më kujtoa se ti je vogël, ti rrezik të ke lindur që atë s'ke lindur me të. Në kone e xhaxhit, ati xhaxhit, vinin këta sekretarët e partive dhe ulishin atje ke puntor, ke buqit, ke këto fermerët edhe u jepnin mend, joja këso, këta dinë dhe gjumë populli. Kështu ishte fiks. Ja. Pse? Nuk e ke kapur thelbin. Për kryeministrin në Kongresin e Partisë Socialiste ishte si një instalacion artistik. Oh? Edhe mos u habit, po e pe edhe në Bienalin e Venecias. Ashtu, ha? Aq lart ishte gjëja. Me gjithë ato demetat e kashës edhe ato dele që kishte aty? Ama, tani se, ja për shumë të të përmend gjitha rritje që ka bërë Partia Socialiste. Ha? Duke filluar që nga rritja e çmimeve. Po. Rritja e energjisë, mos hapja e negociatave. Ashtu, ha? Largimi i Lulbashës, zgjidhje me një parti. Ah, këto janë rritjet më dhaja shumë. Rritjet më dhaja, atributet Partisë Socialiste, gjitha këto. A e di si më duk kongresi PS-s? Si kongresi magjistarëve. Se e thua? Se? Janë nga ata që zhdukin fonde. Si me besha si. Ikën fondi, komplet fondi. Po tha dhe kryeministri shket. Dalim te. Qa tha kryeministri? Po tha, po pse, more, pse abuzoni këshumë. Harroni që gjithë në sharë do përfundoni, në 2 metra dhe. Ashtu është mirë. E thajzi ju. Por, aj shumë kam vjedhur ata, o fjorë. Sa rezik varri do të kenë atje në gjithë me Jim Morrisonin në Père Lachaise. A ty do të kenë varrin? Jo në sharë, a? Jo në sharë. Ore, edhe një pyetje ka mon kë, kryeministri, më se bën sikur habitet ku njerëzit e akuzojnë për vjedhje, për abuzime, për njerëzit që ka aty në qeveria. Thua, si merë vetaj? E shkonë si kuptove? Dy ishin arritet e kongresit PS-s. E para është një që kryeministra të regojnë që unë vërtet i vë aty, ato dhe i varë mërqit në qapë, unë s'kam faj. Asiher? E tjetër është kryeministri thotë që dhe gjithë vjedhin dhe qeveria dhe deputetet, ama ky është i vetmi që nuk vjedh dhe nuk është i korruptuar. Ore Salsano, po e kemi thënë edhe e kemi stërthënë që situata është e tillë sepse nuk ka opozitë. Nuk ka opozitë? Ne këtu kemi opozitë dhe kemi këshu. Do vinë tani në skenë demat e opozitës. Halo, ha, jo, në gjo, petullat mi vërë kur të vjunë, se i duat të ngrota. Akor? Në gjo, nuk jeti super, nuk jam unë super, jeti super, super mona. Ikse përbëj, ik puq mona, ikë se përbëj stërvitje. Tre, ka. Të kërkoj gjithë. Thashtë se nuk do vje në orarë, se... Jam lodhë shumë, ka vrapu e shumë. Ka punoka në mirë akrepat e orës. E? Në thuaj. A parë sotin e petet virabër. E pesha tha. Vetëm kongresin kam djekur, nuk e kuptojë vetëm atë që qërë ka dashur të thot me ata tre kuajt e zdi që janë atje ke... Ta se burë mërë sotri, a shumë e thjeshtë. Ka lanë kuajt për jashta, se ko bërë të abreta. Më kuptojë. Je njeriu më i zgjuar, doktor, nuk kam parë si ty, po aji zogu Tiranës Lalieri, qka me mua që nuk pushon? Edhe kam menduar të të dekoroj me një dekoratë madhe në fundin e mandatit tim. E pas kam arruar kur përbëja vrapë. E ke humbur, bo së thuj e ke humbur. Ja! Mos të thuje që e ke humbur se Serafike. Doktor, më falj. Mos të thuje, takë që do bajme o posit. E dëgjove qëfar tha Rama në kongres. Qëfar tha? Tha që unë jam gati të flasë për para spakut për kokën e korupcionit mos e kiste e për ty. Jo, pa me buhe jo për sotri. Po jep Sali Berisha, më bëllej. E, o qa kej. Me buhe sa përbene emin Sali Berisha i lviz lepo jetit. Bak, po jo për sotri, për shimë për se ka pas për ty. A, ma vjen kesh, doktor, më falë, është era e parë që po të kundërshtoj, por unë jam grada, ti e non grada, e di shumë mirti, ku shkel këmba jote, qartë ka bërë Amerika, ma vjen kesh. Unë sotri, së mdalon asinje i përveç një burri, dhe ju është vetë Sali Berisha.
E para, first of all, second of all, që ta dish, urë më zotri shkoj ku të duhe unë. Ku të duhe unë, ku do ti? Në pasore, në pas kuqanë. Ne la prakisha dje, ne gjithë të lajzit. A, ma vjen keq, doktor, bëhet fjalë për të dalë jashtë vendit, siç isha unë në Kalabri, marr bereshët me nën kryetarin e komunës atje, për një fshat gjigant prej 23 banorësh. Bravo! Hangrëm atje, shtruam, pim verë, unë kisha marrë rakis krapari. O gnaqim. Më pëlqen shumë nga jesi origjinë. Dgjoj. Nuk jam bajtur ndonjëherë për të bukur, po të kemi ty, doktor, që do të bëjmë një kalendar me ty për bukurinë tënde shekullore. Çfarë do bëjmë për si të ta mbledhë këtë situatë? Për të bërë opozitën, na duhet të bëjmë një antikongres, dhe atë e bën vetëm Mona. O noshim, o like. O noshim, o like. Po që e moj grua, që ke? Na fal, doktor, por... Po marrë vjetur, e... Na fal, se sa erë që shikoj noshin, liken tim, unë më duket si kur shikoj perëndin. O, zotë, o like! Avash, moj, avash. Like! Sa erë, po, sa erë që të shikoj ty, më duket si kur bje në dashuri. Dhe bje në dashuri. Pas ka desur furat moshtë vjetër. Neve jemi si Cristiano Ronaldo, më vjen keq, jemi të ri akoma, kemi energji si quna të ri. Pa tjetër, ja për shumull, sot unë kam rënë 4 herë në dashuri me liken, doktor, edhe sa herë që... Një, e putë, më duke, si kur është putëja, e parë. Avash, mëj, se ka njërës tu, avash. Ashi, se s'ka nësë pulti këta që të ndrojnë kodin, ashi, lutë. Doktor! E di për shfarë ma ka prishur qefin për herë të parë dhe të fundit kjo burë këtu, doktor. Për shfarë të ka prishur? Kur bëra botoksin për herë të parë në spital dhe nuk erdi të më vizitoj. Ma vje keqe, ma fal në shkova, po nuk e njofta që ishte kjo dhe ika. Merë. Tani më thuj shfarë të bëjmë, si do e bëjmë... Me kë, me kongresin? Po. Kongresi pra? Unë kam punuar me detaje, po të themë, doktor. Do në të edirama të bënte 5 panele... Neve do të bëjmë 10 panele! Po! Faleminderit. Edi Rama sjell 3 lop, neve sjellim 4 dema, doktor! Edi Rama sjell 3 makina, neve sjellim 4 trena dhe 2 tramvaj, doktor! Ja, çu do të bëhet kongresi? Po! Vetëm kontener me banane ditë sjellë ai, e di shumë mirë ai. Po, banane e kasavesa. Ai do flas 2 orë, doktor, ti do flasësh 4 orë. Jo, do flas 5 orë. 5 orë jam vetë. Jo, jam 6 orë. Jam vetë 6 orë vetë. Një orë më shumë do flas unë. Jam Salibërisha, do flas 7. Edhe unë jam Mirë Ermeta. Aman, ju lutem, mos u zini, aman. Nuk duam vila, nuk duam ujë, nuk duam drita, nuk duam pallate, nuk duam të çojmë fëmijët jashtë shtetit. Vetëm juve, mos u zini, ju aman. Ma, që të keshën, Mona? Ajde, hikim se të të bëjnë do një kamerë! Ajde, Mona! Ajde, Mona! Ajde, Mona! Sia! Wow! Kom një sëna e le! Si keshën! Avash, salsa më mba e këtë partnerin, mose na hëngrit gjallë me sy! Ma më falë, unë të hëngrat ty me sy? Unë! Po ty, ti, ti! Po të kuptojë, me të kuptojë, është e vështirë të rishin diferente kur kaloj unë. Por e seriosisht e këti? Se po dukem që sharakun të? Në gjithë rezidencën e banimit, unë jam mashkulli dhe burri më seriosis. Ti përpiqu sa të duash, unë nuk e tradhtoj gruan time. Po ajo ty? A. Ajo mua? S'ka shance, shance! Këtë drejt, nuk ka shance. E piti kush jemi ne? Po, si se dim kush e ti. Po. Qifti lumëtur. Po, pra, kështu që ne do t'lëm ty, nga të regosh, jo vetëm neve, po të gjithë atyre që përna ndjekin, lumëturin e familjes tënde. Duar të rëkitje për qiftin e lumëtur. Falemderit. Falemderit, Oh my gosh! Që nga për gati jeta më në fund! Sonde do me thënë...
Alo? Roberto? Jo, jo, nuk e kam harruar që ke sot ditë lindin, jo, do vinë pa tjetër. Do festosh në hotel, kodi veshjes me të brendshme. Ikim, Jeta? Ikim. Ua. Ikim, shpirt. Më falë, po, nga e dje ti? Më falë, zemër. Nuk e kupton që kjo ishte ideja ime, ishte sugjerimi im? Mëjtim, se kjo tha me të brendshme. Nëse ka fjallën për mëlqi, veshka, kukurec, ha? Të brendshme. Zemër, unë do t'iki kështu si që jam. Ti edhe po erdhe i veshur, edhe po erdhe i shveshur, si kukurec në gjanë. Pastaj, zemër, a jam zhveshur, kukur? Oh my gosh, Jeta! është prish dy njaja, se dikur me ndonim qa do veshim, të ashtë i kemi halë qa do të zhveshim. Jeta, këtu është e bukura, shpirt, për të veshur din që të gjithë. Ama diferencën e bëjnë ata që din të zhvishën shpirtim. Pastaj, mos ke ndo një siklet të zemra ima? Jo, jo. Kam në fakt. Se është pak si ftohtë, Jeta, dhe kur është ftohtë, kurët mashkulli vetë vetiu. Edhe? Edhe... Shiko, unë mendoj që ka ne qëllim dasha keq kjo ftesë. Po jo, më shpirë si ka qëllim dasha keq kjo ftesë. Pastaj, zemër, ne duhet ta marrim si vlerësim këtë. O? A i që shveshet shpirët, tregon sinceritet. Ha! Ja fute kotë! Pse me ndimër që vishemi trashtjevi mashtrusa neve? Pastaj, shne që paske veshu këto... Të brendshme të zezat veçantat ti, a? Sepse zemër i pëlqejnë ati. Qa themaj? Nga e diti që i pëlqejnë ati, nga e diti që i pëlqejnë ati, po them? O shpirt, po që të somoj zemër se gjithë shoqëria jote të njajnë ty, mo shpirt. Edhe atyre ju pëlqejnë gjyre zez, zemra ime. Pastaj e diti që në gjyre zez, tregon sinceritet, pasërti edhe profesionalizm, zemër. Këtë drejt, ma mbushë mëndjen. Ua, Jeta, po të zhvishem, po bëhem gatë. Po, zëmër, bëhu gatë. E, do të shmenden nga gjelozia ato bashkëshortet e kolegve të mi, kur të shojnë që këtë mashkull pa rezistushëm, e ke vetëm ti moj qerateshë. Po, zëmër, po, pra ndajmë kanë dhën blok nga gjelozia që kanë për ty shpirtim. Ashtu të kanë për blok, ha? Po, zëmër, më kanë dhën që gjitha blok. Ua! Edhe zemër unë ndjekë dhe më ndjekën vetëm shokët e tu, shpirt. O? Se, i ndjekë shokët e mi ti, Jeta? Jo, i ndjekë, shpirt. Po, i për ndjekë, o zemër, i për ndjekë. Ashtu, a? Sa roba paske pasur edhe ti, mo shpirt. Po, ta thash, o Jeta, që është ftohtë, edhe kur është ftohtë, të kurët mashkulli vetë vetiu. Aha, se mos bymehesh ndo njëherë në verë ti, Jeta. Shiko, se... Ty nuk të bën për shtypje se e shikon Luanin për ditë. A jam mirë? Shumë mirë, shpirt, ta thashe dhe që parë. Si shvesh, si vesh, njësoj e zemër, si kukurec. Prit me jërë, prit. Hape pak? Që t'hapë? Po ti mëj? Na zemër. Po e drejtën. Nuk e fare si kleti që do vish këshu, ha? Po që ke drejtë, zemër? Ke shumë drejtë. Ata heqë fare në jetë! Avash! Klikë për të zhvesh? Duhet të zhvishe mund se ka më shumë shokë se ti. Këshu që? Mere qik taksin të ashtit, t'ikim. Qëpar taksi e zemër? Ikime. Do ikim këmë, zemra ima, hade. Si në këmë, moj? Do ikim këmë, mo dua të eci. Ua, po, zes, po ikim këmë. Ne po ikim e brekme për këmë. Zemër, dua që ta marrin që gjithë vesh, edhe këta që janë këtu, po edhe i gjithë qyteti jonë, që po shkoj të kjo ditë lindja. E cëtë mos më bëj fjallë. Nëna, ua, Jeta, mëmbëm. Humbën. Kusht humbi, ma?
Qorapet. Po për qa i do qorapet? Po, moraj pa qorapet jetë dhe i futa aty. Ku i fute, më zemër? I futa... Po pse? Po se është ftohtë o jetë dhe kur është ftohtë? Të kurët maskulli me të tiju. Hajde, ma jetë, hajde. Kjo periudhë për Shqipërinë mund të quhet një periudhë padish penale dhe gjyqesh. Megjithatë, jo vetëm në Shqipëri, kudo situata është disi e agravuar. Për shembull, marrim Greqinë. Në Greqi ne kemi ambasadorë që marrin krimin me vete kudo ku ndodhen. Kështu që e zbulojmë së bashku. Çfarë ka ndodhur kësaj radhe mes atyre dyve? Të përvuajturit Ilia dhe Melamim Beratit. Ullo, Ilia, ullo. Në së lukë të më rëndë. A? Shikua njërë adresë më mështë nga truar lokal. Jo, jo, s'kam nga truar lokal, por të kam s'jel këtu për të kërkuar falje për të gjithat e lashet që të kam s'jel në jetën time. Njërë, për qatë tuare, hadje tani shikua të ike madhese Donatallin bota ku. Donatallin? Pse Donatallin arësit se mora veshu? Po ku ke vroti për të ngrënë këtu atë rëbërë? Tu vetëm një foto të bësh atje jashtë, bën 100 euro. Qa thua ti, unë me 100 euroshet beja vizat. Ka bëjore? Vizat, kur merënim vizat, që kanë qenë atë ko paguanim 100 euro. Kamariri ku është? Si ishën kamaririt? O, signorito, na vajte ore. Jasas ere, opa! Qa kara? Opa ere, opa ere! Rafsh, falem neri. Jo, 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 si jetë vetëm. Ti si jetë vetëm, dhe. Kjo, qa në bënë o të dëbërë? Qa bënë kjo, Remian? Qa bënë kjo, do e vro, a fëndiko. Urdro, merë qërë të duash se unë e di që do marë. Do marë asta koma ka Ronada Regamota. Daksi. Daksi. Po di greqisht, Remian? Jo, jo, nuk di greqisht. Thjesht ka mësuar porosin se vi shpesh këtu. Ajde, Mial, ajde. Makarona me karbonara, ha? Karbonara? Ma karbonara me bërë aksion, ara. Po pse a kur të bërë aksion? Pse a? Po më pëlqen shia, re, Ilia. Juve, qëfar do porosis, një zotrin? Qa do mërsh? Ja, të shkuj vlaj këtu, ku di unë që ka këtu? Që ka këtu? Ja, merë këta. Qa është kjo, Revla? 300 euro? 300 euro. Jo, Revla, nuk e marë unë këtë 300 euro. Po pse, re, super pjado e 300 euro. Re, qa thua, Remjar, që 300 euro bra qatin? Ti thua ta qatin me dy qapa? Lene ta një dërbarë, se nuk beta jo bërë. Jo, mos e ha me dy qapa qatin, po ha e me shumë qapa qatin. Avash, avash. Ha, re, dy gjo mua qapo të thërë. Jo, Revla, nuk beta jo bërë. Ha, je. Po qëkerë? Isa pite? Pite. Tisa pite, e? Pite, thot kjo. Do pite, apo do dhe buk ta njësh me... Po jo, Revla, jo, thot, nuk është pite. Po qa do pi, thot, o, mjallë. Qa do pi? Po verë, qa do pim? Kap një verë këtu, kap, ja, mere këte. Mere këte. E ndaksin. Jo, jo, qa përë, qa përë, ore, mjallë, 500 euro, ore, shikoj që mi minë. Qa më bënë, ore? O, pa, njerë me ato duar ti, mos kap njerëzit me dorë, ore. Më falë, vla. Mos, e se të në fuzë shqere, ku e ti kush është tjetëri, që që kap me dorë ti, ja? Gre, u tikim. U tikim? Që u tikim? Na, na, ku vete, ullë? Që u tikim, ore, dërbërë? Ku të vemë, ore? Po nuk jemi për këtu, ne, ore, këtu vinë ata që kam para që janë bosa. Se ti s'je bosti? Ko të thema fendiko unë ti? Po nuk është ajo pun që thua tjera, ure? Kush është Ju bëfë të mira. Ja, ku e ke. Po, kjo tre copa ka, o, Mihal. E, që do me të thënë tre copa? I bën logarit, apo si bën? Si ti bën logarit? Po si i bjetë halë një copa të anë 100 euro? Dale njëre, që shi bërë këtë logarit kështë tje? Po, ja bëjti, pa ha bëjti. 300 euro pjata? E. Me tre? E. 3.000. Me 3.000 marim 5 në qënë të shtata?
O me 3.000, qa, unë ka 2 klandestini, kam 3.000 re, qa thua ti. 2 klandestini, vror, bari vlor, me 2 motor. Dale tjor, dale t'i galu dhe këtë vërën t'i diri, i këse së ma kedhur t'i dërë sot, mojdo, majtë shtani. Njore mjallë tu. Qa kërë, la? Qi ke këto vlor, bari vlor, që thua? Se, rë, la? Do nga bësh ata, nore, mos u merë me punë të tjera. Pse? Të kam vëvla, ore. Se njerë bete keqa. Fol mirë, re. E di që më fletë për mirë, po them. Po, herë tjetër fol mirë, ara. Do gjë tjetër po them, ara. Jo, gjë tjetër nuk duon. Do vetë të hati lagja, suf lagja. Greu tani qojmë tikim. Qa thuare? Greu tikim tani. Aqe thuare? Përëma të gjithëve, një duar trokitje edhe për Salcanun, sepse është një moderator i shkëllqyër. Po, për dhe cumë. Po vjen keq, por... Portokallia nuk është programi keq, sigurisht nuk është aqë mirë sa që është akuici im game, shovëvë, po gjithësësi... Pashtu është, star, si po të shkonin program? Mirë po shkonin programi, vetëm se jemi pak keq me këtë. Me këtë? Po, juve keni shumë kë. Me thëmë drejten për kë, po buen të gjithë. Po vari, do me thëmë me afton të shtonë këtë. Jo, me kë kemi, por duham ako më shumë këtë. Ti si e me këtë? Unë me këtë jam, do me thëmë, nuk di që të thëmë. Dhe është shumë probleme. Të duen sa këtë, do me thëmë? Më duen. Me gjithë atë publiku në do, në duart roketa, apo jo? Po, sigurisht. Më falë, mund të më thoni... Kë keni tëftuar sot, keni tëftuar, sepse tëftuaj të bëjnë dhe... Më situ në duart, ashtu se kam një problem sot. Që problemi ke marë? Unë kam një problem. Tëftuarit e mi sot nuk... S'kam tëftuar fare. S'ke tëftuar? Po, jo, pas, unë më t'im doko mojnë. Si moderatorit, më ndimo diçka, më sugjero kë mund të marim. Nuk e di, ando shë majmë dikën nga publiku, ose... Jo, jo, mos në ka tërë publiku, mos në ka tërë publiku, s'ka në arë këtuar këtuar. Tani, unë, në fakt, do prezentuaj numin e radhës, edhe mund t'i marrës ato të dyja, janë shumë të mira. Ato të dyja, po, si e ka njëmin ato të dyja? Bukra dhe vezirja. Bukra dhe vezirja, a, bukra dhe vezirja, wow, bukra dhe vezirja, po. Njëtë, sa... Informacion, në i gjëmë t'i përmë, a ka një shoqat? Ka një shoqat. Gra bobe, që mërë. Nuk kam as balerina, së më kanë arvur sot. Balerina, që bëjë si të është, për piqë të kërësit një qka. Për piqë qka. E pra, një duar trokitje. A, një duar trokitje. E pra, Sala e vodhi skenën me këtë kërcim të jasë zakonshëm, por dhe unë nuk mbeta pas, edhe unë kërcej sa nuk e di ujnë e zi në zjera, e pa besoj që u lodha dhe unë. Atere pa unë burkoj, le tëftojmë, kam kënajsin të kemë këtu, dy gra që kanë shumë protagonizëm, e iftoj pa unë burkoj, ato janë Vezirja dhe Bukra. Pra, mirë se erdhët, dy konkurente tona, le të rehatojnë në kariken e tyre të nxetë. Vezire, dashin tomë, thëtë, që këtë të në lakri? Rehatojnë kariken, thëtë, ku ka kariken këtu, a i këmë plasët, venë të jesi? Amano, Bukra, të lutem shumë nëse si e biseduam me Salcano, është një punë ashtu. Që punë ashtu? Ja, është një punë. Pra, dy gladiatore tona, sot vinë drejtë nga shoqata e tyre, dhe shoqata e tyre, si që pëthane Salcano, quetë gruaja me bobe. Ato dalë që në mund balë ty, shala. Nuk është me bobe. Se nuk quetë e shu, se onë është gruja bobe, dhe me thonë gruja gangstare. A pra, e kupto. Pra, jeni këtu me snesh, nuk e di, do me thënë... Da është një sekundë këtu, t'i gjo. Na tha Salcano, do shkoni ati, i thashon për përse, jo. I thash Bukrës, ato dalim, jo, faqe... Ja, i thashon, i thashon... Provo gjera treja një, provo gjera treja. E më thashe, e erdhëm këtu, dhe si përfundim lekët që do fitojmë, du t'japim për gratë që ka nevoj. Po, ashtu është qoshtë e vërtita. Do me thonë, na, ne si grakësho, duhet me i dhonë këto lekë për bëmësi, se si shtot edhe i fjalli urë të populore, shumë e menqme, t'ja thëmë në unë të mësonin e jo. Oshë i fjallë me kësho, me që oshë e fjallë e revizirë sa rova. Ujko. Oshë i fjallë me kësho, me banjo, me banjo, me kësho. Me banjo, me nevoj. Ha, me rezikin e nevoj, ha, kallin të animojmë, i fjallë kësho mo, me animume. Ha.
Unë me që kam dëgjuar, me që kam dëgjuar për Bukrën, a Bukra, unë kam dëgjuar për ty që ti je edhe filantrope. Aha. Ku ti thot kjo filantrope, ne? Ja, filantrope. A ti që bërë, që fërë që ti qësë të veni tonë? Shregove mu ti mu filantrop, filantrop një vetë. I da neqë, kokë babëllë e një. Dëgjoftu ti! Qëra, ha! Jo, jo, s'ka problem. Sjaroj me pasaj, sjaroj me pasaj. A, mor, Salcano, që më bërë, që më bërë. Atere, da shi, ha. Atere, letë të fillojnë pra pa unë burko, këtë lojë për sot, kujdes. A, loja, a, fillojnë pa unë burko. A, more, me raundin përdor kokë badole. Kokë, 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 përdor, që se nga bërë, mëndje kokë badole. Përdor kokën, përdor kokën. Dhe pyetja e parë për sot është, kujdes, cila u krijua e para? Gruaja apo qëndra trektare? A, di unë këta! Po. O kriju shondra trektare. E pasak! E pasak! Kjera si bërtat? Ti sa për unë për 5.000 euro. A, pjartë shumë unë për 5.000 euro. Që të lakë. Që, unë me 5.000 euro fshim. Bukra? Balin, balin. Balin, që, ha, na. Më shdok maj, ti kon faj. E pa mundur qëfar risie, a erdi momenti që konkurentët sjedhin lek për produksionin. Vezje, wow. A di se o puna, hatë higim se nuk më përqira kjo loja, hatë. Dale me dale të shohim njërë sa fëtë. Pra, kush është për ju përgjigja definitive e vezire, po? Po të shi... Kush u krijua më përpara, gruaja apo qëndra trektare? Ta shi në mos dhe, koko dhe, gruaja, pra? Dhe le ta verifikoj përgjigje dhe përgjigja është e sakt, wow, e sakt. E, sakë, pra... Shumë mirë! Dhe zilja sa pofitoj 5.000 euro, wow! Shumë bukër! Hec, hikim! Po, dale me dale, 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 se ka të tjera më duket. Po, ka të tjera, loja vazhdo, nuk mbaron këtu, nuk keni ku hikni, pyetja e radhës është, kujdes, si quhet një grua shtëpiake me një priz treshe në gjepin e pantalonave? A di unë këte! Po! Grua elektroshtëpiake! E, sakë! E sakë, pra 5.000 eurot e vezires shkuan për Bukrën, wow! Shumë bukur, rrim vezire, rrim, se për përqeja ka kje loja, shumë. Vazdojmë kujdes me lojen, vazdojmë me lojen me pyetjen e radhës e cila është, kujdes. Si vazdojmë shpreja më mirë vonë se... Po, po, po! Qyqja, mbaj mëndë kur isha vonë të funerali burit dytë. O, zotë i matë, e për të ashtë i do mos do se jemi gra. A se s'ma ke tregu këtë historinë? Po jo, me se vrejme, për të ashtë i duhet bëjmë që grim, duhet bëjmë që make-up, sepse, e? Sa ishte? Dështi, sepse të funerali burrit të dytë, gjeta burrin e tretë. O, qyqe! Po do mos do, e? Si vazhdo në shpreja, më mirë vonë, se po, po, prit, si ishte pyetja? Pyetja ishte si vazhdo në shpreja, më mirë vonë, se po! Më mirë vonë se shtatë zanë. E pasak, e pasak, kisa po rinde 5.000 euro. Po, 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 po protestoti, dëgjok. Po pa tjetër. Dëgjok të ti. E lashtë, dëgjok të ti, dëgjok të ti. Këtu regullat i vendosin producentën. Ty nëse përqen, ri. Nëse nuk përqen, a ka mund që ti kja jo se pa ma i zarin. Kides, kidesin vetën, kides. Ta është vizire. Përgjigja e sakë të tishte më mirë vonë se kur, pra. Ta është. Thash, i qinë herë, thash, hetë thikë, pëzdeshe, kishim hikë të shi. Le përgojmë pra me pytjen e radhës, kujdes pytje radhës është, a ka gjë më tëftot se poli i veriut? Ka! Ka, rigru, ka, si s'ka. Aha, kush është, kush është? Oshtë bideja, kur ullë, është majhë. Qyshe, pse, moj? Shëf që gjithë dhe vizire. Pse? Jëm hulli e në pikë mjesit. Mbrapë zoti. Seriosisht e ke? Mërnisa trupi. Vërtim? Aja juve gjasë, juve s'keni pas ftoft, juve. Ua, pasume, jam mos me ka përdu më njerë. Na, gjithë për ftoftit. Seriosisht e ke? Mërnisa kokra kokra. A di si të bojt kokra kokra kështë për ftoft. Brrrr. A do një të sjen nga i kafe? Më mirë pika i kafe. A pika i kishin pi i turka, kishin pi i turka. Pra, bideja, bideja, le ta verifikoj përgjigje dhe përgjigja është e sakt. Wow, e sakt. E me menqme. A, juve sa po fituat 5.000 euro. A, po është e tira qyqe, rim, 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 rim. Plasi peshku këto, plasi. Plasi peshku, wow, qa koincidence, sepse raundi i radhës quhet Krushka për dhëndrin gjen peshq në majtë malit, kujdes. Dhe pyetja e parë nga ky round është si plaken peshqit. Shiko, burri imi tretisht e peshkatarë,
Ua, moj po dilni ma tje me varkë dhe nisja këndoja mba, je varkën varka gjithë të vim dhe ne. Vezirja, përshë të gëti mu për këtë mua bekë. Po ja pra ta tregon vezirja ta një. E ti si përshkon të aje, e ti si e hithë të kalamin edhe rjetën a i moj. Pak shë si hashit peshit kruda apë të pjekve. Ka marinuar edhe kruda. Ka si përshkron në një gjënë, në një gotikin. Ja, ja, përgjigje, Thjesht shmangin peshkatarët. E sakt, pra e sakt, e pra e sakt, 5 eurot e bukës shkuan tek vezirja dhe pyetja e radhës është, kujdes, si i vrasim peshqit, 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 po. Këtë dion, po. Kjo është shumë kulajshme, i fusim në ujë e në mytën vetë peshqit të të bërë. E pra e sakt, e sakt, e sakt, 5 eurot e vezires shkuan për bukërën. A, wow, wow, e sakt. E në dojnë, një sekundë është ti. Po që shka punë kështu 5.000 euro, këtej 5.000 euro ande, po përti dhe mi si kalin lëmë. Vezire, që të më thonë kalin lëmë, të më thonë që kjo të talë të ravilim neve? Po pra! Bja që 5.000 euro shënë to. Jo, një sekundë, ja, me të vërë qikojnë qëfar thot produksioni, kujdo të thëtë qëfar thot regjia, ku shka fituar sot, fitues për sot është, fitues për sot është, i liri! Së është i liri, së është i liri. O, bje 5.000 euro. Nuk e nuk e në fituar asë njëri, asë tjetëri, se në fund fundit e rëndësishme nuk është të fitosh, por e rëndësishme është të marrës pjesë. Apo jo, a? 5.000 euro. Bje 5.000 euro, se që përshë e gjithë që përja. Se 5.000 euro. Bje 5.000 euro. Besojme në Zot, do besojme në prokuror për kokëtime. Hajt për qafoje, hajt për qafoje, hajt për qafoje, hajt, bravo, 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 që ke bërë. Unë shem të marim fotografin e prokurorit, të dhëmë atje në vend të kumbarit, që kur të futet këtuaj, të shikoj që nderi keme bërë, të andje vetën të vlerësuar. Hua! Sa të ishë kumbajda? Pa ishë njëshima! Që njeshë më i ku koha ti, ndërë që më ka bërë kjo, s'ma ka bërë asë njeri më, ndërë që më ka bërë kjo, të kishte qenë prokurore për grua do e mirë, mba e me që përë. Gjitha shë këtë jetë? Kua? A, sa o trejme, ma sa o trejme, a, ti njësh, ti griti e Luani, ti më i forti gjitha, më sjo, po, më sa plegase. Ajde, ma ku ti qenë që ty pa, ajde atje, ndërë që na bërë i kjo për ko. Mori. O njesh, o yll, o... Po që njesh, ma, unë do shpik një numër para njeshin do t'ave ty, ma, për koktime. E ti si t'a kam shtruar, o? Ore si që shtrojnë në këta politikanët dhe varizat e dëshmorve, për koktime. Ti... Qar? Allo. Ore s'ka valju kjo. Mori, kasavita! Allo! Ha? Nuk e valë aty më, nuk e valë, dhe vesë! Qare? Ha? Përgjusë! Përgjusë! Ka fërë përgjusë! Halo! Halo! Në ka fërë përgjusë, duket! Në ka fërë përgjusë! Gjema, Astrid, gjema kushtë... O, fatë mirë! Gjemë në kush ka ven për gjus, i kë gjemi, gjeje, gjema urgent, se suvatova zyren me plumba, gjema urgent, kush e ka ven? Po, kjo është për të gjetur florimo që e përdonim në darë dhe plerë. Shqyqyrë që nuk more atë që është për të gjetur ekur, se ku shë di ku do t'ishtë e futur, ty do t'ishtë e futur. Po, si në vuri për gjusa i lekinit. E, po, të ti beshën dhe irë ti... Kapo, kuje! O, kapo! E, kapo, kaplani, me shtatë
A një, gjasht për vete, një për shoqnie. O, po si të kam, të e kona në kurishtja, si të kam. O, kapo, po ti na bërë njerës, na bërë milioner, do bërë milioner si kapo. Si ty jodo me thënë se do shumë punë që të bërë si ty, po, fillim marë gjysë me punës. O, qaka? U kapo, porosin të ndaj krevo, në pamerak, i kam vënd 5 roje i ke në port, 4 roje në të makina, fola me drejtor në portit e ke të blinduar portin komplet. Qarë lafos, mos, ku shjeti, mos? Qarë lafos ti, mos, kështu gjerash, mos? Dëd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 ë
Ore, kush e ti që më lafos? Kush e ti më i qmendur? Qarë do ti këtu, bë? A që më shiko këshu si lullë basha për dënë, më? Edhe një dhe unë bush, ojde shpejt edhe një dhe unë bush! Ajde, korsa, korsa këtu! Ajde, korsa, korsa këtu! Ajde, korsa këtu! Zemra? Zemra. Kose, për korsje? Prokuror pas ka ardhur, shpirti, sa morën ato të krumbis? E ke parasysh si gjithë nga arkesa me mallin, me gjitha me radhë, kështu që... O, gote! Jemi gati, po. Ajde, korqa, ajde, një dhe mbush këtu! Si, o? Do unës para po mrapa, ha? Ku je ti? Formalisht, po, i po se s'ka problem, ajdo për sa, 9.000 leka më e kemi. Zdo, e ik me atë me 10.000, e ik me atë me 10.000 leka. Jo, për s'deshe ti. Me kondicioner, me kondicioner! Ajde, tjeti ma gjama hap! E, pasaj një një miske në goje, juve në thoni neve u e lëmuam. Mlidhi që... Ore, qdo beshti, ma do i përsh, asë në ke zënderën të ashtë. Ajde, korqa, edhe një dhe u bush! Ajde, korqa! Po, mlidhi qiko, mlidhi qiko. Zemra! Që po përni, po, do i kjo se e në markesa, e në se mëseja. Për korqje! Je për korqje? Ti për korqë! Kush e ti, me? Qar do t'i këtu, me? Kush e ti, me? Kushe mu? Qa të ati më pëdala? Qa thot ky mo? Qa thot ky? Pleme qa thot e kështë? Ajde korqa e dhe një mojë dhe! Ajde korqa, korqa! Ja, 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 e shikon një, o ka gjysore! Zemra po them që po presim që vinë nga orkesta. Na kanë marrë që shkanë regullë, që shkanë... Qa më ka pëdala e që na vinë e zyre? Kushe ti me? Qa do ti këtu me? Kushe ti me? Ha? Kushe ti me? Ka gjysore që po në shuajmi? Kush jam unë? Unë jam ajo që ta kthej lafin edhe ti s'më bëndu t'as gjë. U që pasajgjire e vështirë që ka kjo më. I pe para, i pe para, i pe para. Kërë në para të kote. I pe para, ojde korqa. Para, para. Do vishë për koshti, ma. Ore, qasë aty, qasë aty. Ore, më ka gjithë që të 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 Në qafthanë, në zbresin, japin 5.000 lega, e ben qafthanë, korç me këmbë. Këtë shumë! Këtë krize madhe. Ajde, korqa, më do i për të! 300 për korqa! Për korqa! O zemra! Në orkesa, zemra! Kush do shkoj të marri, se do rime gishtë në goj! Me gishtë në goj, e? E? Me gishtë në goj të rjetën kjo, kam danjur. E dhe sot në fugon, me gishtë në goj kjo, pori. Ja, ja, ty të lumë të kapo. Se unë të ashtje Bravo të qofë që ti do të ma fusësh mua, unë po iki, po, mos thoni pasaj pëse ike. Mos e thoni. Do visë për kosa për të ikësha. Korqa, tu! Gjell një pasajgjer, gjell një pasajgjer, korqa! E, po deshe leket, paguj në fund, mos i paguj në fillin, po deshe. Qëpun ke me lekati, ma, qëpun ke me, unë ja faturinë, ma, qëpun ke me lekati. Ore, nga kesa! Qa është kjo? Qa, do ljojmë faturimesh? U vdes për faturinjo, hajde, okej. Shumë, shumë, jo, pjatë, ma u
une. Okej. Edhe një nga fillimi. Ti. Me qa fillon? Fillon? Me kë fillon? Fillon me kë? Jo? Un. Un? Fillon me pë. Me pë fillon. Princesh! Ikë moj butalaq këtë princesh tua, po ikë moj... Prokuror? Prokuror? Po ikë moj... Ikë moj se bon vjetë sullari. Ka qa vida. Alo, e më ka qa vida. Si? Astrit, kush është Astrit? Si? Qa Astrit i thua ma? Për gjus, ma i the për... Si jo? Nuk që për gjus? Si i the jo? Do vi prokuroj për gjusë minuti. Do vi prokurori për gjusë minuti dhe nuk që për gjusë. Hajde korca, se iku korca! Korca, korca! Për shëndetje. Ju për shëndes nga emisioni im Kthes në ftes. Më falni, ftes në kthes. Doja të thoja të pres në kthes. Edhe një telefonat për para se të kalojmë të keftuar a jon. Ajo është një blogere që po bën namin kote fundit. Ka bërë shumë udhtime në shumë shtetet të ndryshme dhe do t'na tregoj për eksperiencën. Po pritore, nuk e shikon që po flasë. Ua, sa të paduruar. Alo, përshëndetje. Kush jeni dhe nga flisni, ju lutem? Alo. Unë jam flamurtari dhe telefonen kakavaja. Ua, flamurtari, po. Ne dim që flamuri është gritur në Vlorë, jo në kavajë. Mirë, flamurtar, a mund të të thëras tari apo muli? Jo, firgenzi, se këshumë për që. A, okej, Berti, atëherë, këtu kemi karamele. Ti do të më gjesh, sa nga këto janë karamele zana, më? Në shofë se i gjenë fiton një set për make-up, laps, buskush, tonë fytyre. Sa zana kemi në kuti? Nuk loj me zana, nëse e konë këmë shie, dhe ku shri gjokë grupës doj. Ajtë në atë në mirë. Ua, nëjse, ne kalojmë të keftuar a jon, a josh Luze Toqi Berlini! Mirë se erë dhe Luze! Po, mirë, si jeti? Qa ke bo, mire? Mirë, po, pse Berlini? A, ju keni lindur në Berlin? Jo, unë, tamom, kom lindë në Bishtë të Palës. Ah, nuk e dija që pala pas ka dhe bisht. Po si, ka edhe bisht. Ah, ulemi, Luze, ulemi. Po, unë, moj ti, pse, u lodhen kom ti, unë se kom problem fare. Ulemi. Unë nuk e kom Berlini, unë e kam Luiziana Toqi Frankfurti, sex girl-i mëj modhi kontinentit gjithë Shqipëris. Shok gëzen. Ah, Frankfurti. Frankfurti, e? Po. Ua, sa i bukur që është Frankfurti. Sigurisht, ja, shife shkruaj. Eja, Luze, eja, rato. Pa na tregu pak... Rahatjom! Na tregu pak për ato ustimet e tua, se të them të drejtën, Luze, na ke bërë pak gjeloze, se nga Afrika në Dubai, në Spajnë, në Stambol... Vetëm ka që? Po ke rruga ura, sa kom shku. Pa nga trego pak për Afrikën, në? Qfar haje në Afrikë, jam shumë kurioze. Qfar haje unë Afrikë? Je kurioze ti? Qa kjeti, Lali? Haja supë. Luze, me se ishte supa? Qa do të them tash ishte supa me longë? A pra? Supë me rinoceron, to goce! Supë rinoceronti me ato me kome dhe me brinat më dhej. Ua, Miluze, po brirët si haje. Krudo gjalla, ashtu si misili, Lali. Gjitha, i shpartaloja. Ua, po në Spanjë, më?
Në Spanjë haja supë me këmbore demi. E po si me këmbore demi, më luze se në naqut dit e fare. A vashje se për këputat shkopin e karikës. Ta shi, ti, zonjusha, për të ti. Unë e di që jemi live këtu në emision, edhe po në shofin shumë femra, dhe unë e respektoj emisionin tatë duke fol me figura artistike. Këmbore demi, e kupto? Se në Spanjë, lopëve ju avon këmborën në qafë, kurse demit ju avon këshin nga mrapa këtu poshtë bishtit këmborët. Dhe, në për restorantet spanjole, e në momentin që të servirin këmborë demi, aty të kanë respektu shumë. Muj, herë më kanë eru shumë, Lali. Po. Të kom prunja dy me vete, do t'i provosh. Pa le kur demi është me prostate, disi janë ato, apo jo? Jo, jo, Luzet, të falenderoj shumë, por jo. Pastaj, kur të mbarojmë emisionin, mi... E, kur të mbarojmë emisionin, e dreqi, shi, shi, kur të mbarojmë emisionin, thot, i bëlqeju. Po në Stambol, Luzet. Ah, qo gjyzel? Aty lash komplet nam, do më thonë për mirë, aty u bo nami komplet, sa edhe Tarkani, tha, unë do të mbyll karjerën, tha. U bo gjelos për mu. Vdistin turqit për flokët e mija. U bën shumë kuriozë. O, sa të bukur, ku i ke mjell, sa i ke mjell, ore janë të mijat, jo, jo, ku i ke bose që kanë interesante, ore janë bio, po thoja unë, jo, nuk besoni, po hajtën, jo, buta dhe i provoni. Edhe unë rria në këmë në mes të rrugve të Stambollit, si pem, kursa ata më rotulojshin dhe përpiqeshin të më shkullin flokët. I shkullin? O, gotë se më përpara shpilzot gjungle, sa shkullin flokët e mijami. O, Luze, me shëra fjalla... Me se lanë kokën, si i trajton ato flokët? Pikërisht, kjo është edhe sekreti im i kurorës time krepshnore. Aha. Hamran, shmejnë do va, ha? Stop, Luze. Më premton që do të vish njëherë tjetër në emision, do flasim vetëm për flokët e tu. Pa tjetër që të premtoj, po hapja këti robe se mos është ai genci. Po, prisë, mërë. Po, prisë, mërë, që se mos o pa i tu me grune ka hadhë me lujt me karamele dana. Ma qudisa të paduruar që janë. Alo? Alo! Jam një komshia e Luzës. Urime për emisionin njerë, është një emision shumë i vlefshëm. Ndihmo dhe shumë për të gjithë Luzën. T'lutëm shumë, a mund t'i thush Luzës dhvi e ke shpia me urgjensë, se ka lënë qezma t'hapur edhe pombytët palatin nga u... E desa kërë, baba, që! Mun më të bashkë bisha më shorë për Rosari, që i kom lënë qezma t'hapë edhe kom lënë bashkë në gjumë parë se t'bisha këtu. Hikre dreqa një sira bërë e gjomën. Mor dreqë, mor për qitë e misjore. Alo? Alo, nuk të kuptova. A, nuk ishe për lojnë me karamelizana. A, okej. Pra, kështu të da mbyllim këtë emision për sonde. Duke kaluar në një familje shumë të bukur, por që ka disa probleme kohët fundit, ne jurojmë që të mbeten gjithmon ashtu si që ne i njohim. Familja Astari! A gjithë ti dhe mbyllë në banjë, mërva! O, vladin, se kemi dhe në halët tona! Principesha! Tiiiil! No way! Nuk dalë se ju do taleni me mua! Po kush do talët, ma? Unë do talëm! Apo bërë këteri! Po ne me këtejnë atalë gjithë jetë, ma do talët kjo me ne! Ba, a ju se që i ka bo vete sot, edhe ka hasi qeshëm ne, si kanë qeshë gjithë kë shkolla! Fërqë, herë të rishani! E dhe të gjitha ti, përsho! Gjell! Nuk dalë, dedi, se do filoni do qeshni si të qeshi gjithë shkolla me mua sot. Gjithë shkolla qeshit, e? Po. Kujtoj që keshën babi, mos i këtë tre gune i bërë salet aty në të shkollës dhe kanë kuptu me dhones. Oh, dedi, go away! O ba, ajo nuk është mirë e pamin e jashme, nuk njetë mirë me vetën. Oh, profesore... Ku jep kështu mësim për psikologjidi? Apo jep vetëm men, kotë në kotë, lërë të poshtë? Pa, hegër të rejëne! Eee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 e
Nuk dal deti, nuk e kam asgjë me ty, nuk kam asgjë personale me ty. E kam të gjithën me veten, nuk ndihem rehat me veten time, me pamjen time të jashtme. Stau me motër. Po dil më të keqen babi, se këtu je sigur t'jen shpitate. Po qa kemët je sigur të lutëm, dil, dil! Më premtoni që nuk do qeshni po dola? U nuk qeshe, është sigur, se më janë qa busët nga i ftohti dhe po qeshe hapit plaga. Kurse unë jam i rridur dhe nuk qesh kot. Unë po, mund qesh me bakterin kur zohet, kur përplaset, kur habuk, etjere tjere. Po kot, nuk qesh kotu në vla. Më premtoni që nuk do qeshni. Ta premtojmë! Thodim bavë. A më ba, po qesh? A më ti barder, ku shkrive ti? Theuni dhe më shikoni në sy. Deti fal. Nuk asë gjove qesh. Deti ktheu dhe më shikon në sy. Deti! Barder, rëzoh, rëzoh! Më shumë! Ju ta shi të talë me mundë e ti mbanja! Dajo, më së futë, më së futë! A më për kderë se me nëzirë zonë, mamon, më së futë, më! U baba, a të shkazi e, sa nuk u ngopë duke qeshë! Jo, maj! Po qa patë një gocë, po pse i preve fjokët, të pak të në gjishelon palukët! Nuk doja të ngjaja si gjithë tjerët, doja të isha ndryshe. Ndryshe? Po. Po ti e bozi pjesa dërmuze e burrave shqiptarë. Ti më ke kalu dhe bu! E ti qëtë ngoti, vele i varë se floriri dhe ikë për kotë dësh pastaj. Më mjaftë tani dakord, ja fu dakord, jam bërë pishman. Gjithë nerva ja dhash ato lekët asaj parukjeres. Si, ke dhonë lekë. Me u pak shumë! Normalo, dedi, dhash 20.000 lekë që të më lyën të flokët bjonde në filim. Bëra ca foto, i hodha në Instagram asë një like, bolluc. Nuk më pëlqeu, i thash mi pri. Po më bëri ullje, nga 20.000 lekë, 15.000 lekë me mori, për prerjen. Dedi, t'i gjo, dua dhe 50.000 lekë se dua t'le një palë paruke. Unë nuk rikë shumë. O, dedi, qau. Po, qa bo? Ti pas nga rëgju gjithë GDP në shpisë. Me këtë tomë ekonomikë që nga ke bo, nuk kemi për të ngrejt më kokë! Qa koket ngrejt unë më deti, nuk e shikonë si jam për, nuk dje keqë për gocën tënde, do më talin gjitho, deti! A, ta shi, bo burë, më sjaj! Je e dhe bugur mi! A dhe qa se jetu latë, nuk ka si gjotë keqë, vetëm të mira ke, vetëm të mira! Qa të mira shka? Nuk qo është më gjesë me flokët keqë! Nuk në arëgjo lekë për shampo, për budalishe, për gjona. Nuk në arëgjo koren dhe tharsën e flokëve. Më thuj më një të keshë, një! E kaj të keshë, o ba! Se kur të zia buve këtë, nuk e kam do të për flokësh! O s'ka gjo! S'ka gjo, motra dashur, se do të kafshe nga komët! Ja, u zirë! Nuk kam nevoj për mbështetje me fjallë. Kam nevoj të më mbështesi me vepra. Ate do të mbështes unë me vepra. Nuk të leti babi tjeshe vetë me tullacën këtë shpi. Sepse unë, si prindë, do marë vendimin e rëndësishëm dhe të guximshëm. Që të qedhe bakderin të latsë! A po, me kena përti katon, ma e menë, a ne dhe ikim dhe jetojmë. Se e botë këtë vend si legenat, pëtë, ratë se keqe. Që shkjo, ma, që shkjo që ke veshur? Si të kam njerë se më kishtë marë mali? Ja, kështu më ke. Si ke qënë, Mosharë, si ke qënë? Pa qa si ke qënë, pse të kishtë e morë molli për mu zogu? A? Dhe mos e për në bësi gruja për ne, në bënë e merak. Më fali qikë, po gru! Po mimi idiote, edhe bregët që lusha futbol kësh ku i këshqite? Po me qatë një futbol të që me bregët e mami tate? A? Dhe nuk shqita të përparsën ti, atë i dëthliku që e ma gjasën për të gatu, në ndritë të gatu ti! Gatuan mirë, a? O, e qa? Dje për shumë nga bo një bukë në furë me oksigen. Bukë në furë me oksigen, si është kjo? E merë brumin,
e bo mirë, e shtyp, e fut e fura, okay. E pjek, e qit, e në mushu thell me frym. Po pasaj? Mas ne, thithun e i Herford, e në hike futja gjumës e bukë thratë është mi gësë për mos në hoqë tronin. Ma betë totë. Ore Charles, ore Charles, e me gjithë të histori që të regon këtu ti, më duke si njeri u muj përvuajtur në Tiranë. Qa thutimi? Ka që keqë e, vërtet? Unë jam keqë. Po për zotin lagjet tonë janë, aq keqë. Sa të shi po shesin thëjnë, përthëjnë falë të më. Ama ata një. Po, se u kujtovë, o Luena. Po me idiote, grye ujtë të është ngre, duhet t'i ngre kamë t'i. Po nuk sa përthëjnë e kamë dhe me, sa përthëjnë të durve, idiote. Se në ke morë qafë gjitë lagjen, s'ta bëjmë punët gra. Asi pusë bëjmë gratë më, në rinë këshu. Po rrisë thëjnë, do shesë thëjnë. Idiote. E kanë nga halli, o Charles, e kanë nga halli. U ka shkuar njerëzve aty ku s'mban më. Aj, zotin. Imagino kur është situata kështu në qytet? Ne. Po në fshatra si është. Ja, ma vla, unë ka tunë dhe i këtë jetoj. E kom damenin. O? Po. Në të sa fshati? Se më krye plaka fshati, dhe ti këpër në pyske kështu tje. Sa fshati, da një nga fshati grus. O? E. Ka njerëz gura janë dhe, ako ma? Gjithë fshatin. Ashtu? Komplet katonare. Pesna gjetjere. Mira jo, ma vla, po. O, o, se kujto, o, ti jaro, o, budola. Pa mi ma burë, qko burë i ujtë pytë në ambasadë, më thua i shtetësin dhe ti jesu katunare? Po, budalë, qa bo? Po, lëre më lëre, lëre jarën ti, lëre se bolu morë me punë të botës. Bëjnë e punë për vetë aty, gjithë këtë burë. Unë bëjnë punë për vetë? Dhe kopërën e namit. Alimej që ma zake, pa qa punë e të bëshmi? E vetë një punë që kanë gjelë në Shqipëri është, në që bojt pa lekë, jam borgjet. Për zotin pa. Hu, i sekundë. Po ti. Kjera gjiu lomit. O me më debil do labin që do me shqit të ashenësori e ke vonti me? O së përrepim do shpije budal, ke vonë të tapetë shqit e ti. Debil. E shetë, o? E shetër? Sa e shetë? Sa e shetë. Kjo tjetër për më shetë bregët, i thu sa e shetë. Sa të shesi, të shesi? Ma betë kotë. Utja kotë. Sa të shesi, të shesi? E iku truni. E në këput fare, për zotin. Dhe ikim ka tunë tash vetëm atje, duhet me gjithë një fshatë që javlena, kumëto që ka sa gjona. Me kriterë, besoja? Po, me kriterë. Me kriterë. Si e do t'i fshatin që ndimajme dhe ne? E, për shumë, e du me gocat bukra si ty. Aha. E du që t'ket urban, e du që t'ket kënd lojësh, e du që t'ket kënd argëtimi, po edhe t'i rrisim fëmijët mirë. T'ket shkollë t'lar, shkollë t'mesme, shkollë t'ullit, më t'ket që t'i ket gjitha. Aha. Po mirë, me këto që thua ti edhe Tirana është asësht? Po pëse me notin se s'pe ikin katonë, se s'është as Tirana pra. Ku po ikë, ma? E ku notit lënë futbol, dhe vishtë të tje? Ja, ja. Hajt. Publicitet! Performans fantastike, shumë sensuale dhe fuqishme në njëtën po kjo e trupëson baletit, shu që falenderojmë ata, një duartë u kitje për ta dhe po ashtu koreografët tanë, Olën dhe Ez Dalinin. Për të kaluar tek martesa, nuk e di sa keni informacion, po mbi 50% e martesave bëhet në përmjet shkuesis, ose në përmjet njohjeve të përbashta. Një fenomen i tillë në fakt është prezent jo vetëm në Shqipëri, por po ashtu edhe në Amerikë. A janë arsye të njëjta? Kjo mbetet për të diskutuar, pasi të martohesh me një amerikane, ose amerikan, përfiton me njëherë një nga pasaportat më të fuqishme në botë. Në fakt, më të fuqishme në botë. E kanë kuptuar ata të tre këtë gjë, e zbulojmë së bashku me Rezmien Sadikun dhe Reshitin. O dhondor, ku veke e këshu? O të dekë me në përtoj, mo, zëti mo, thërti, a e shef? Shketnusen, mo, shketnusen të të shofim sot dhe të vendosim të të marim për glushna. Vrap zëti o e marim fort, është mesa e shadijes, familje e ma e shumë. Me atras me nonën, bëne dokumentat mërë pashaportën Amerikonë. Pa mirë me teze, pa jo ka lindë në Amerikë, zdi Shqipë, unë kom lindë Shqipëri, zdi Anglishtë, si do merën veshën me atë me. Pa krevati, s'ka nevoj për lafe për përkëthim, ortej. Unë... Kom lënë krevatin pa regullu. Ka dalë, Benona, ka dalë, e zëti, ma bravë zëti. Po jeshe shpejt, Benona, jeshe shpejt, ka dalë, ha. Vi njerë, ta shofim njerë nusën, ka dalë, Benona, me shki kujdes, qaf shmusër, janë familje shqiptare, ato me tradita, ajo me, o, Amerikanë, me mentalitet Amerikanë, qera gjëna përmëna, mëna turpënë, shërtej, kujdes, kur të fëllish, ha. Shikata shi,
Shiti është shumë djali mirë, ka zemër shumë mirë, vetëm se nuk e ka shumë qef punën, me thonë drejtën, nuk punon. E po, për deri sa është kushëriri jo, duhet jetë shumë e mirë. Ju jeni familje mirë. Shumë familje e mirë dhe unë të sugjeroj të martohesh me Shiti që edhe Shiti të bëj letat amerikane dhe të jetoni të dy të lumtur me pak fjalë. Dakord, po, këtë emrin, Shit, duhet ta ndroj. Vetëm u pyesin shoqet e mi amerikane mua si ta ka emrin burri. Si ti them unë burri im, Shit. Jo, kur t'jem shoqet amerikane, ti thuaj është Shqip. Ky është burri im, joti? No. Shiko, ta shi, unë të largohem, qik, ti shko atje, mos fol shumë. Rije okay. Qet, vetëm heto. Fol gjutu, anglize. Okay. Gjutu, ha. Një dhe të shofi ti. Hi! Erdi! Oh. How are you, mom? Hi! Shumë mirë! Mm-hmm. Shkreta more ku je. Bravë zëti. Marë. Marë thu me nonën, marë thu si dhe mërimi vesh me shtonë. Orë ku je. A di me fërë shqiptaj? No. Plak. Pak. Shka me të qenje? Thoke plak, mutaj. Mosh t'ligat. Po që a thume teze, nuk tha plak, tha pak. I am shit. Harova që kjo s'di shqip di vetëm anglisht. Hove, nonën, hose, mërë një vesh, hove. I am bajga. Bajga i që ma vuni bajguna. How are you, bajga? Shumë mirë mi zy, bullo. Thank you. Ma i folë, cëtë që ashtu, mos i që mund t'im qëtë lafe. E cëtë, të haj, a ditaj me bo birek? Birek. Mori mjelin. Që ashtu, me peta. Udhi mui. Vez, do bërë, do vetë. E morim... E gjeshi marë, blumë. E këpusim këshu, tak, i copë, edhe bëjmë me uklaj, vup. Hape peta, rëmullatë. Bërë peta, mo dhe bëreku, morim thikën, e presim, zhup. Morim i copë, do me ongër. No. We in America don't beat the husband. I'm sorry. Që shfa, mërë? Duket se tha ne në Amerikë i rafim burrat. Jemi në nuk ka nevoj. No, dhuna, no. Dhun, no. Ve shef, kis. Shef, kis. Që shtu? Ajde në Shqipëri ta kupton shi njerë si është dhuna. Ajde, qof është lajmet shqiptare qa bëhet. Tak bëhet gruja brumë, pasaj bëhet bërek. Ashtë, këtë. Ashtë. Po jo më rëshit që ashtu lafesh me nusën, mo nuk fëllin që të lafe. Jemi në në një, si e fut kotë që, në gjëta hajnë. Po, ja praka di me botaj, rosh, me gëgla roshi, e në gjethja. Pa qaj thumit e gjeta. E, girl. Yes. Eu, ka të mori vesh kështë që thetaj timer? I thash o goca, ka mundësi minut? Nene me qa i thuti ja praku. Po imam bajeldi, di me bodi? Imam bajeldi. Imam bajeldia morim patël gjanin. Një të mos, të trash me nënë, një të mos. Edhe qaj mes patël gjanin vëp. Shështë ndish. E mushim patël gjanin. E vim edhe deli mod do kafsho. Hello! Që e të i tërgu gocës, o shqit? Që i tërguni? O, dik, ty të kishim goj. Si. Shke e si interpret, si ishin të umor vërë shumë majt të di, shke e si interpret. E shef se jo mu ljamu, mami, mu më bën goj, e shef. Dik, po më shpjegon të imam bajaldin. Shqit. Eu? A më bon vesht, mua fëll i Shqip kjo, ërte. Ërte, e shef mërë, nëse i Shqip për 2 minuta si nejtë me ne, dhe ërte.
Edhe qalafi msovi imam banjëldi. Po, me nonën, ha? Që se thonë do të shqiptarët, jo më këto zybat e Amerikës. Ja, po fot, po, qa po bunë, po, që thua zub, tje? Je, me nonën, nuk ka zub, është zib. Që kjo qetra? Që me të themë, sa ta morë është vesh të kujti thonë zyb, kom bo pashaportë, nona. Qa kini, mo, mami, qa kini që... O ti më buri dhe të pahapë sytë në gjesja fut me tre fletë, s'ka mundësi. Eshi që i zotit e gjeta esu. Kom pi gjash fletë. Po si për baloja do të emocionet me këtë mëndë. Si t'ja boja unë. Po të rrimë gjatë me ju, do në amësoni dhe mua marijuanën. I ka. Bravë, zëti ma e boni si shkoj, se a e shef me të se nuk nuske që dë, nuk me jemi vesh me tona, fëllë gjithë huja jë. E ti që? Qërë? Zhu, mam, you should get out of my house right now, right now, get out! Shish fa, orë, shish... Ditë për jashtë! Kjo ishte në Shqip, ikë fresko, unë i keshë aty ke bacja për jashtë. Etë më shqip! Quhet pa frik panelisti më i në më i famshëm në gjithë televizionet shqiptare dhe kjo për arsyen e thjesht, jo vetëm sepse arrin që të mbledh gjithmonë në panelet e ti figurat më i në të momentit, por po ashtu sepse u përgjigjet problemeve të aktualitetit flak për flak. Kështu që pa humbur kohë, dua që ta mirpresim Eduard Trokitje, jemi gati? Trrrm, zona e bryllit! Këtej pas ka vetëm burra, këtej vetëm pjeshka, pyto. Eri, mi mbrëma të gjithve, njështë të keni ardhur, zoja dhe zotrinë, quna dhe goca. Jemi sot në emisionin timët 7501, emisionin 7501, por pa umbur ko, sot doftoj dy njërës dhe të cilët nuk kanë fare lidhe me njëri tjetër, po do thoni ju pse njëri është jurisprudencës, kurse tjetër është artist, plak. Pse? A, pse, ftoj në studio, a jeshtë i baparë. Ministrin e drejtësisë. E, mi mbrëma, zoti Ulci, si jeni? Mi mbrëma. Një duar të rrëve për Ulci, mos është i baparë. Mi mbrëma. Do të bëj një pyetje plak, pse një këngëtari t'i gjoni me shumë qef dhe... Pra e bërë një gabim ju tak e rasin në burg, plak, e se stoni t'ati një fare? Ligi vani, ligi e detyron këtë, ligi e parashikon dhe ligin do t'a zbatojnë. Ftoj në studio, me qënë se unë kam një asistente këtu, është e pa parë fare, Zhaneta e ka emrin. Jo, e kemi e Zhanetën, bleto kushër, është dhe Spina, kemi marat e Greken. Ftoj në studio, e është i këngëtarë që kur vjen, njerë që vjen, ja fusin, ftoj në studio, Eros Vetëtima! I love you, jitë mrekullushëm, jitë gjithë mrekullushëm, edhe ti e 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 mrekullushëm, edhe ti vani e mrekullushëm, ti, jo, jo, ti. E! Është i papari, tha, ti jo e gjeti, big up, plak, bravo, e. Bledo, ki mëndje këtu kuje, Bledo? Ki mëndje më vla, kur ta bëj tak me dorë, edhe njerë, gati, e, big up! E, nuk kam kohë ta bëj dhe njerë, do ta duhet të servitemi. Digjo, kape, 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 këtë që kë, këshu është bërë. Digjo, e, mi mbroma, Eros. Mbrëma. E, po më falë, përse nuk e përqenë, qa problemi ke me... Qa problemi ke me ministrin? Së më përqenë si pami, nuk e një falë kusë është. Êshtë ministri, është aji që drejtonë ata që të futu në burg ty, plak. O? Po, plak, të futu ty në burg, plak. Do flasë. Mund të ma shpjegosh pak, të ludhem, zoti Eros, mund të ma shpjegosh pak se për shfarë keni vjurë përënda në burg. Për 4 vrima, Katër vrima, si që ka e minero, sa shtu është, apo jo, nuk është... Jo, jo, vani, për një televizor u futa. Do me thënë, më dënuan 18 vjetë.
Sa kohë më plak, e 17 vjet me detyrim paraqitje vani. Një televizor 18 vjet plak detyrim paraqitje. Po një sekondë, si e mendoni këtë zoti ministër? Është e drejtë kjo? Ligji e parashikon aq dhe ne zbatojmë ligjin. Po një sekondë, se ligji duhet zbatuar, po kur e mendon se si që zbatimi nuk është i drejtë për të gjithë, ë, kjo është çesharake pastaj zoti ministër. Apo ne do të zbatojmë ligjin, aq vrima sa duhen, do bëhen. Më tepër vrima do ndëshkohen. Shumë bukur, më thuaj pak çfarë ndodhi, si ishte puna e televizorit pak? Po ja, unë fakt, unë vi rrallë në Shqipëri, se unë merë me koncertet, jo. I love you, I love you all! Yeah! Edhe, se më shpërzakoj që kam mikrofon me vedi që mund, e thash, se unë nuk mbaj televizor, bani. E thash, po maj një televizor, po e doja të math, në 100 polç. E doja të math? Po. Edhe, ka të vrima bëra. Ja. Me trapan. Ja. Kyton, e. Për 4 grrë, zoti ministër ka ju në burgë, si ka mundësi më plakë? Në fakt, ligji parashikon 2 grrë dhe jo 4. Pani, basi bëra 4 vrima, dhe dera shpis më erdi, policia bashkakë, policia shtetit, KLG, KPK, OPG, si Amerikane dhe KKP-ja ruse, gjitha më erdi. E, një sekundë, një sekundë, se po ma bitë. Merit dhe i gocë që thoshtë, I love you Eros. A, kjo, a, sa bukë, big gaba plak se eshte. A, sa bukë, a, e, për një sekundë, doke qëtë fanë se madhe kjo më plak. E, për shumë e qudishme është, për 4 vrima, zoti minister, një gjotë anë, unë kam një përështë. E, fakt, vani, a ju ishte shumë e bukë, shumë e bukë. E, ja, kurios. Fakt, doja gjithë bukë, gjithë bukë, janë, ja, për shumë. E, po, su qoma, edhe me violinës e bugur, edhe divani e i bugur. Jo, i son, mua mos më futu këtë bugur i plakë. Kërse kynë vjen keqme, a i shumë shimë të mbaba. E, i papar, zoti... Do flasë. Zoti minister, unë kam pregatitur një pjetësor për t'ju të dy. Kam pregatitur një pjetësor i cili quhet Vrimat dhe Ligji. Me muzikë shkoj... Ashtu, e... A kanë ligjet vrima? Tani në PS, ne i kemi mbyllur të gjitha vrimat në këto 10 vjet qeverisje, dhe nuk kemi lënë asë një vrim. Mund të ketë ngellë në një vrim e vogël, por dhe atë vrim do të mbyllim. Eros, qëfar është për ty një vrim, plak? Për mua një vrim është një muz, është melodi, është art, është jet. PS-ja, ka lidhje me vrimat, Vulci? PS-ja... Gjithmonë ka tendencën për të mbyllë vrima dhe jo për të hapur. E po nuk është kotë PS? Ndryshe nga... Ja, për shëmull ti, sa vite ke, ne kemi 10 vjetë që bëjmë këtë punë, dhe kemi mbyllë shumë vrima. Ti sa ko ke që bënë emisionin tënë? Po në i vrimë s'ke një hapju, në i që... Jo, me një sekundë, se ose ne, unë akoma s'ka vajtu në PS më plakë. Unë akoma nuk e më antarësuar në PS, kur të Në fakt, unë mardoni me vrimën nga PS-ja e kam su. A ka lidhje vrima për PS-ën? Kjo është pyetja për ty, pra. Unë gjithmonë që vijan Shqipëri, në gjëra njëzit drugë që thoshin, do shkojnë PS-ë, se nuk ikim PS-ë. E, si që ka emrin, nga këthel dhe emisionin e pik. Që PS-ja ishte... Jero, tik, ta shumë të doja të thoja, a kendo një këngë për PS-ën dhe për vrimat e PS-ës? Je, unë gjatë kohës që për 4 vrima u dënova 18 vjetë me detyrim paraqitje, ta shkompozoj këngë. E, me qësë Rafjala, një mesaj, do të apë një mesaj tani me qësë Rafjala, po nuk e vjetë tur më plak, po si që vjetë zorë më plak, po nuk e vjetë tur, po futet një artisi nga këtarë si kjo në burë më plak, ose më sak, se për të futu në burg nuk futet, po është turp, nuk bëhet propagandë me artisë që kanë jetë që vetëm argëtojnë popullin. Qa problem, Ani? Dhe nuk kam për një vrasje, nuk kam për një vjedhje, nuk kam për një maskaraldik, kam vëdhëm vetëm edukim, kështu që big up për këta artisë të mrekullushëm që kemi pasur ndër vite Eros vetëtimër. E, kështu, Ani, unë... Po për që në ullësiu është i papar. Unë dojët bëja një këngë, thasht ta filloj me violin. Se më përqe një violinise, të ashtë taftoja, dhe kënë nga ime, po nuk eftoj? Ja, janë tre, kush nga ato, kapi një nga ato yjet atje, shiko atje, jo atë me syza, ishë qepa.
Jo që jemë plak. Ajo e zmeja, për që shumë të ta marrë kërë kënga ime dhe të asojë. Po, është e martuar më plak, janë gjithat martuar më vjekë. Për të rënë violinës në këngë më vani. Asaj ma. Po, nuk për gjithë dotë, refrenis për në gjithë dotë. A të remere violinë dhe bjeri me dorë vetë plak, sepse ajo është zënë, është duke i rënë atje për vetë. Tani e, ftoj në studio me që se ti nuk e ke, a i është ju të gjitha adhuroni dhe vdisni për ata. Ju do ulërisni me ulërima, jo ulërima, po rallë herë i digjoni do dhe ulërimash. Sepse vjen një artist shumë i rallë, vjen nga një vënd shumë i largët. Ftoj në studio, Kopilin e Memalijajt. Qeros Rama i Zoti, shikoje, shikoje. Qeros Rama i Zoti, prandaj no, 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 I'm Eros Vetëtima. Eros Vetëtima. Yeah. Vetëtima që hapi katër vrima. Skuptar, është kolek, është kolek. Eros Vetëtima që hapi katër vrima dhe për këtë ulci e shtiu nga Jonese. Ta kam shkruar unë refrenin e këngës, ta kam shkruar unë. Po, kam bërë një refren të papar. Po ai këngëtar është? Jo, po plak është, ministër, do ta kosh ministër. Ministër, ministër, ministër. Ai se flas. Ta kosh ministrin. Ta kosh ministrin. Ky shjerë, ai është mirë. Si e? Ky shjerë, ai është mirë. Është Kopil, Kopil. Dua që këngën ta bësh sot këtu dhe të ma mbyllësh ti emisionin. Ktu ke edhe Xholin plak. Vazhdo, unë do ulem këtu me ty plak njësoj. I sa i është ky emisioni jot? I 7501 i dashur është ky emision. Ashtu? Po. Përkon edhe me ligjin masakër që ka bër Berisha, 7501. E kjo politi që prishi gjithë Shqipërinë me këtë ligj. Është e vërtet kjo plak? Po, është e vërtet. 7501 përkon me emisionin koincidencë madhe. Mund të vazhdosh. Po kjo zot thot, kjo zot thot që ky emision do prishet si ky ligj që ka prishur Shqipërinë zonë jemi. Atë të ardhmën e emisionit tën nuk e dim, sepse ky ligj nuk është. Ky emision është një brand plak dhe nuk ka për të prishur kur, po e të lutem. Ta këndoj këngën tash. Ma këndosh këngën. Ta këndoj këtu përpara apo dalë ndaj mbrapa? Po ku do dalësh mbrapa më? Ku përpara? Ta këndoj këtu përpara. Mbrapa PS-ja më është partia sa. E kam shkruar këtu, pas kam shumë emocion. Shkruan në letër është i pa parë. Pas kam shumë emocion edhe nga ky ministri se kam hapur një 7 penxhere dhe kam frikë se mos më çojë dhe mua kë 7 penxhere. 7 penxhere? Po, 7 penxhere. Një sekond, 7 penxhere. E, o po po që nga bëri ma plak, e ma këtë verë, fillo e plak! Kopili 7 penxhere. Ate refreni i këngës së Qerosit Rama i Zoti. Është e kam shvetur të. Po ja kam shvetur të. Kopili, Eros Vetëtima. Eros, po. Atere, e mora qekicin, hapa katë vrima, gula, katër gozda në mur të guzhira, erdhe me një erë, katër polit strima, shkullën katër gozda, betë katër vrima! Yeah, e, një pitonë të tjetë, forte! A? Fort, fare, fort! Me t'i shkëllim a plakë, është i bapar, e! O vani! Është i bapar, se ku shi thot... Kjo pranga, mërë, qarë thua, mërë, jo, që shkëtë tekst? Jo, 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 ke gabim! Kjo është për pranga, mërë, jo, që shkëtë tekst? Këta janë ata që kanë njenur që latë ju, se gjithi për zutë, gjithë Gjermanikë, jo. Tu maron dhe kjo emision për zonde, e! Teksa jeni duke parë një emision caktuar dhe fillon hapësira publicitare, jam e bindur që gjithë se cili për jush ka parë që mësë shumëti bizotrojnë në mesajë ndryshme promocionale sa i përket trajtimeve estetike apo ilaçeve. Dhe kjo në fakt nuk është rastësi, pasi janë dy arsye dhe çanta. E para është sepse janë vitale, ndërsa e dyta njerëzit në kryet këtyre bizneseve janë profesionistë të vërtet. Si kurse është ai këtu në Portugali, farmacisti! Mi mbrëm. Au! Au! Qarë është mërë kjo eklips këshu? Doli djeli në mes të notës. Ha, pa, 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 pa. Hajde me tjeqen, hajde në afujer. Qa masa shmërojt se do me bledi? Jo, jo, unë s'ka marrë fare për këto. Ah, që e ke gotë që t'pëlqe ka reziku. Po që duhet të nështë, që kërë jetë plaku im? Në nërmanë me që se janë plaku dhe të tisha plaku dhe të do isha rrugve ti, do isha në shpi duke bo detyrat. Po sa po imbarova detyrat edhe thash po dalë di pak buk. Po këtë mi të kisha thonë, që në fillim? Si e do, me feta pa feta? A jo, e duat mesme me pak. Më regu. O, gjagji se po bëj shaka, je farmaci këtu apo fur buke? Po farmacimi të keqen farmaci, po për shqiptarin buka është i laq. Apo ja, ne vdesim, marim, edhe buk në bardh e hajmë me buk dzesi o melcin. Po pra po, unë erdha që të bli një krem për fytyrën. Ku e ke shpinë? E që duhet të ku e kam shpinë unë?
Po se vend, ajo vendodhja ndikon në cilësinë e lëkurës, pra ne. Te vori bomit. A ba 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 lagështinë e mave 100%. Pra ne të parët e bon varreza këto të menshmit e bon prap lagje. Sa e kishte plaku rrogën? E, qa të duhet ty se sa e ka plaku im rrogën? Ose ushqyrja ose keq ushqyrja ndikon pra në cilësinë e lëkurës? Ishe e fejume apo martume? Se ndikon cilësinë e lëkurës, a? E mërë të keqen qërë është kjo breziri ta morin zanotin të pytja tret. Do morësh këtë kremin është i papam. E, qa kremi është e? Qoko krem. Ditën do e lysh me pjesën e bardhë, notën do e lysh me pjesën e zezë. Po, po pasaj për ta fshirë të them të dashuri që të në lëpia. A, që ke lidhë me do me thonë, që ke lidhë me. Një gjo, pos në pioj, meri mund se maro punë, fix. Unë dua një krem që të jetë për natën dhe të jetë për ftyrë të thatë dhe jo shumë të yndyrshme. E mora vesh. Do t'jap këtë krem që ja pa ta ble grus time para se të ndashim. Ashtë i papam. Po ty pos pëlqeu këthe mrapq. Po legët nuk i merë më mrapq. Edhe plak edhe dredharak. Jo, këtë kremi nuk e dua se e kam përdor nuk më bëm pun. Po si kam mundësime se mu këtë ma morin shumë për antifriz. Jo, dhe gjithë. Tashi, unë dua një krem që të mbëj pun për ftyrën. A ke morë në herë krem të unë t'i përpara, për jo? Po, ka marë para 2 vjetësh dhe ka marë pikërish si këj kremi dhe nuk mbëri pun edhe am pendu si dreqi që e ka marë. E gjeta, e gjeta, e gjeta pëse s'ka bo efekt këj krem. Se kure ke morë ti këj ka qenë afër skadencës. Ta shti që ka skadu e ke fix. Si, e... Po, po, mi gocë, po, po, mi gocë, po se... I lacet janë si puna verës, sa më të vjetra, aqë më të mira. Apo ja? A këtë kremin e skaduar mbaje për vetën tatës edhe ti vetë paske skadu. Po shë skadume, unë jam qunirime. Qa qunirit ti që ke edhi skadume dhe qërë, ti e ke pasë si e zbardë nga finjat, apo? A është vetë modeli flokë dhe një gotë si kanë bëllu kështu se kështu është moda, unë rronjën e kam pusë të zezë. Digjo tashi do ma japësh atë kremin apo t'ikmi në një farmaci tjetër se Tirana është plot me farmaci më tepër se fura buke. A vashme, mos u mërzit se ndikon cilësinë e lëkurës. Ti do morsh këtë kremin, do morsh dhe i thikë të trash reçeli edhe do e lysh ftyrën me thikën e trash. Lëkura e thithë vetë paste, pa merak. Po, unë ftyrën nuk e kam fshes me korenë që të më thithi kremin. Digjo, sa unë nuk duat blejas edhe një lojgjoja, se ti nuk qeke me shiti lache këtu, po ti qeke me nëzirë njerëzit nga mend. Po, krymit keqen është sekreti biznesit. I luj mend që njerëzit, më vonë japim i lache që ti sjellin mend. Mirë, pra, sa bim këtë dyja? 66.000 pa fatur, 65.000 me fatur. Okej, pra. Rrën. Na, ku po shkom, ku po shko? Po, që kemë gjagjit se posë më bom pun, do të ti kthej prap. Po, lekët mi, lekët. Lekët, më vjen keq unë këto gjërat i marrë me clearing, me publicitet. Kam pritur këtë takim me ty sot. Edhe unë. Nuk kam ngrënë gjithë ditën se do haja këtu me ty. Po, shumë mirë ke bërë se kemë shtuar cakile këto kodë e fundit edhe. Të ta qepin ma se do të arra, ha? E ti na kap në e gjo nga këj mishë ova se nuk do hamë vedu salatën e kësa e burë. Aman, moj ti e kujtisua, unë jam i dehidratuar. E, për zotin, nuk e ditonë, si saja kanë mushë ati, si saja kanë mushë kësaj? Ama, do në hapësht në i fije salatë pak të në? Po qa salatë, më? Po me më këkovë shumë të ta marrë të hasën, më vdicit. Unë e kisha fjallën për takimin tonë romantikë sot. Edhe unë me i për këte e kisha me bëja shakazë, s'keshtu kile ti jetë të mëmë. Po mirë, dëgjo, se unë duat më thuash diqka. Qa duash? Qëfar të pëlqenë të kunë? Gjitha? Po, më thuaj diçka më konkrete, qëfar të pëlqen të kun? Thuaj mëre buzët. Buzët? E qenë shumë buzët. Sytë, thuaj. Sytë. E, kjo rëza kofshës e kësa e pjago. Kofshë, a? E. E, kofshët.
Kofshët. Dhe në më këtë gjokësi. Gjokësi, ha? Gjokësi. Qa të thonë? Nuk e dje. Në më këtë shurë, ta që dhe shgocë në dejtë në mëzëz. Po më hatë shumë prandaj edhe. Po ty, qa të përqenë ty të kundë, më thuaj pak. Mua më përqenë shumë se ti më bënd të qesh, edhe ti e shumë i mirë, dhe si do mos kërë rëtullon gishtin të flokët, kërë je nervozuar, edhe më më do që ti thëmë për ty. Më falj një sekundë. Po kjo qa batim? Për dhemi qabate pa buka të mërë zorën dhe bide mund të... Uaj, a mire keti, kërjer këtu. Qër nuk e di, ha. O, e shka shumë të le kofë. E shka shumë të mirë. Mirë, mirë. I parasysh se qërë të thashë. Kam diçka për të të thënë. Unë të dua! Dhe? Unë të kam një qikë qef. Aha! Po. Aroma jote e lëkurës. Gjyra e zjartë e pëlhurës. Flokët e tua pal. Dhe dhëmbët e tua si kallë. Vetë një natë vetë të më falë. Dhe atë që ke për të parë, për si do t'ka punë, dhe të regoj unë, që t'ka punë. Shiko, unë duat të them që... Duat të them... Ja, një minutë. Duat të them që... Nëzirë! Po duat të them mëj që kam marruar kuletën. Ela? Po bëllë me këto rima tani, po... Vuj më shumë, ha? Jo, mëja kam e vërte kam marruar kuletën. Si ke arru kuletën, se asu nuk kam lek me vete sot. Mirë, më gjota që që të bëjmë. Më do vrapo shandej. Më do vrapo nga anë atjetër dhe takojmë të hoteli, okej? A je i sigur të për këto? Të dhoma 369. Të 307! Dashi, dark të hunger me që dark të hunger me do hanë, po... Kjo vera, e. Që tua, ja fusim një... Ja fusim një. Ja fusim një të pime. Do të vi tani në skenë një personazh shumë i dashur për publikun, po që me sa duket pas ka pasur një zëng të vogël me Salsanon dhe nuk po e lejonte që të futej në skenë, megjithatë, ai e ka gjetur mikun, e ka marrë kalan nga brenda, miku jam unë në këtë rast. Ai në fakt do të vi për të rrëfyer të reja më të fundit në fshatin e tij. Kështu që mirë presim me Zduar Trogiti, është Betim Sportiman. Pra të ardhën fletin e naturista! Që përje? Eja, Betim, eja, lëri njerëzit, eja këtu, eja. Të kam sjetë cikë djatë! Po, nga keqenë, më e shëna mori madhja. Kam sjetë cikë qëmës! Mon e dhura. Kos, valë. Qa kemë? Qa shkemë, Betim? Ke gjepë të kam bashkë, apës? Ore, qa... Qa janë këto që më kesimë? Qa janë këto këshu? E, qa janë këto se ke marrë. Qa ka ndodhur më Betim? Nga ka ardhur e dirama në fshat! O, po si, pas ardhur... Në kohë pëpjaku da e dirama në fshat edhe tha, me në fund, do mbidhet kanabis. A më mjatha një paskar kërë minisim pishka, qaj ke këto që thua? Në kohë pëpjaku, më, se pëson ti? Jo, se kam parë, si më ka shkëtuar... Në darë, kur vjena kësemi, nëzjerim një zorë të vogël në elitarë këshu, kabel, lidhim i televizor që e 24 polqë edhe shikoj me dirama në darë. A, me televizor, po mira. Pasaj, a shumë sa në të redirama ne, unë vetëm e erën e Livandës nuk është përfytyroj dotme. Përfytyroj. E arti për një garë. Vetëm atë erën e Livandës, se hapë televizorin të redirama, hapë Instagramin të redirama, hapë Facebookun të redirama, hapë TikTokun të redirama.
Më lindi lopa një ditë, shkova i hapa këmbët lopës, më doli Edirama. Po jo, jo, betim tani. Dilka Edirama gjitha ndetu. Por përko plakut. Hapi që mesin e pulave i dita ditë, doli e kakakakak, i doli Edirama. E mi, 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 mi. Thashtu që qa bëni, thashtu do t'ullin dozën e ashashit, thashtu se papim shumë. Papim shumë, i thashtu. Jo, jo, se të këtë parat nuk delë, pa t'u të lopa, si kur ishë që qudishme. Doli dhe më thëmë. Jo, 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 mirë, tani më gjomë në këtu dhe. Më tregu një qikë për këto produkte, tu se për Edhiramën e morë në veshë, ju po e shepë gjithë ndej. Tani Shqipria dhe Pishkashi do shpëtojnë. Do ketë qumësht dhe kosë me ashash brenda. Pse? Djath me ashash, ta themur. Lopën dukan me radhike, se s'do kemi qatë mbjellin dhe radhike, do mbjellin vetë me ashash. Në gjithë ashashin, gjenet kërceli. A i kërceli e halopa. E halopa dhe fillon lopa një Bob Marley aty. Një alalalala lomë për kokë dhe plakut. Ere kur të hasht i pasaj të qetësojsh, se shiko, unë për mendimit him... Ha, se e di që ke mendime shumë të goditur ati po. Nuk me ndonë që është pak dëmtuese që gjitha gjyre, gjitha produkte tjene me... Për ti më talë mua ti. Kur shtalë ti me? Po ti jo. Kur shtalë ti me? Dhe me qësë Rafjala që i bërë me kaftë të dyne. E, më po shokët shu e kanë. E, pëse si adhje plajmë këture që jemi të vidhur bashkë njërë, se edhe kjo më shumë. Qështë? A me, për ke një dhe unë i qikësa për të rritur fikime, si për në portaleve. E, nejse. Rofsh. Nuk është e vërtet, nuk është e vërtet. Rofsh. Nuk është e vërtet. E, më së skuq, më së skuq tani. A, të plasim për gjërat e vërtet. E, nejse tashi. E, që andodhi tashi. A, durodhi tashi. Unë i gjë nuk arritë kuptoj. Pse këto qeverit, të tëra qeverit, të tëra qeverit, sa herë e marë një vendim, pas një në fillim, kam bërë namin. Kam futur në burë, kam vrarë, kam prejrë si punë e komunizmit, dhe më pas i bën ligje. Si punë e komunizmit, më pas erit demokracia. Fusin e përpugje për shumë, më pas e lirojnë dhe e liberalizojnë. Pse gjithmonë të popullë e keni bërë për të vuajë të kaj shumë, dhe nuk ka rritë dhe s'kam për të rritë kur për të kuptuar. Dhe pse pikërisht, shqiptarit të shkret, i cili është me zjuari që ekziston në të rruzullit toksor. Pse? A, për qake? Je mirë ti, ma. Shumë mirë jam. Ske folur në njerë ka shmirë, prandaj. U t'i nejtë teke me mua, se të vjen goja. I, kare, andej. Qake, për qake? A, i këtu t'ja. E dhe me qenë sëra fjana. Ha. Të të posë një qikë se që nge bërë puqë, puqë shumë e pukur. I, këtë thash. A, për qake, t'je me të zëmë. Për jashtë. Nërkoj që gjithë marim kohën tonë për të përty për gjithë informacionin që nga dha Betimi, fjalimi rral, i ndjeri ti dhe që nuk besoj që do përsëritet më për disa vite me radhë. Zonja që janë këtu, po feministët në përgjithësi, iftoj që të mbajnë fort, të shtrëngojnë dhëmbët, sepse situata mund bëhet disi maskiliste. Me burra dhe vetëm burra. Ja, gëzuar moretrima, shqyqyru që jemi mirë, keni shëndet e bereqetë, e të shtju doj zëmra. Ja, gëzuar, ka pëta. Gëzuar, gëzuar. Oca, oca, knaqë. Gëzuar, të dojë, vë ke pyrë pes dopjo, në gjenë. Të e kam për të gëzoj, të ketë shëndet e bereqetë, e roftë sa malet, gëzuar. O të lëmë të goja, ka pëta. Ja, gëzuar. Po do, kemur që në rritë rribaru. Kam halë, kapitan, kam halë. Halë? Halë. Jo, për vetë, unë nuk kam. Dy qëllar, njëre kam budala, tjetëri ka shkuar në Itali. A, ti e budala, fare. Po ti se gjonë që të thotë, o, halë, kam unë, kam shtatë copë, të të shtatë a beqare. Për nga këndilë ndero, që ti përë? Fis budala, që normal, shtatë beqare. Qa shkuar, normal. Ma miro, ti qa ke, një sekundë. Ta një fole, të të gjoba. Ta një fole ti, po Se ka dhe kamera këtu. Ne bre lalo kameraman. Ore me kuptoni, asë me kuptoni. Ore kam halë, ore halë, kam siklet. Kam siklet, ore. Kemi derte, kemi halë, kemi siklet, ore. Ore full hapun. Ore duen lek, ore duen lek. Leku? U? O për zotin i kisha 1000 lek, po nuk e di ku më shkuar. Dola papa. Ore jeni të rëzi, ore. Ore duen lek për emisionin, ore. Duen lek kemi lek për emisionin. Se, ore, që gjithë e emisionin? Do të na e marrin, e? Po kur do të marrin emisionin, më? Po na duen sponsora, sponsora. Po pëse, ore, me lek është kjo emisionin, ore?
Sponsora, sponsora, që shkjo hanë? Sponsora! Ore, jeni burra, po si jeni burra ju? Burra dhe vetëm burra! E po që se jeni burra, dhe gjejmë legët, të shesim dojë gjë. E ke parti ato, ore, ke parti ato në për emisione televizive që gjejnë lëngë këtue, një kafe këtue, një birë këtue, një ilaçë këtue, një gjë, e mbushin plotë, edhe shesin, edhe pëjnë emisioni. Po që nga i, emision apo pikë shumice? Po emision është, ore. Sto? Po ku t'i gjejmë legët, ore, ku t'i gjejmë? Shesin burë në tezës tim, ish krejt. O dalje, më gjese, po dalje. Të shesin do një gjë, po. O dalje, o kam mund dy dede në shpi, shkoj atje, i qef të berberi, do bëj në golfën në gjë, edhe ja u bë. Pa e ka, po dalaj. Zdo sesës, lesh, do sesës. Po e o lesh, ja, kam dhe dy qorape leshin, ma po këto dy dede, edhe ja. Po dalaj, ma bet leshin dhe nga përsti këtoja. Po se, o ti qa do blesh, qa qa kjetë? Unë do ses qismët e mija, e qa të e projnë do bëj dhe katin e tret të shpia. Qa qizme o shtu? Qizme italiane që i kam patur dhe la. I ruaj akoma ona. Ore, jeni televizion, do qizme e produkt të mira, ore. Në i produkt keni një gjë për qitë, ore. Ti ka bedan, sa do shesës në i qeshë, gjemi një lekë. Unë veç po shita pordë, se... Dhe tjetër, kam. Shte lumë të... E, o ka bedan. Shte lumë të, shte lumë të, sa ti lumë ka... Ore, do t'ale emisionit, do t'adhje si varit të punë. Do gjemi lekë apo jo? Ore, pëse me lekë e mi qenë për tamine? Tu në djejnë e pa lekë. Se s'ke marrë lekë ti? Unë lekë. E. Kush ka marrë lekë tuja, s'ka marrë unë, orla. Po e mos ke marrë ti lekë. Jo, dale, lekët që ti mora ti dhash. Ti ma plerë, ke marrë lekët e mija. Ti ka nga lekët e mija. Ti ka nga lekët e mija. Ke pasur vetë shkosë. Ke pasur dhe një mishë. Ke pasur dhe një mishë. Se do t'ju bëjmë mund. Njeve, s'kemi lekë. Kurse ju në zjeni për mustaqet e qelos. Ore, Berati, ku është? Qelo, ku? Qelo... Qelo ka pëndan... Qelo ka pëndan... Ku është qelo, do? Qelo ka pedan... Në gjej qelo. Qelo ka pedan është... Drë, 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 drë. E si vajte kjo. Ullum ato! Më gjej qelo në ato. Qelo është Po, që kërëtën se në le me barë në le është i sharë kërës më në shangë Publicitet Bënë autostratat, bënë me Tironën për 5 minuta për në këto. Ashtu, a? Bravo të qoftë, bravo i qoftë gjithë ekipi Tiranës, 8 javë pa mëru kampenati, po vedhëm po ndodhin e qudi që mos e majë Tirana. Që e qudi e të nodhe me, se më qërën zgjedit lokale që ndrojnë fune, si e do në roka shu, kampenati ka mërë fun, ti për më thumu. Bravo, bravo. Po me ndru me bënë e qudi, po nuk kom mikë, me u bo atje me rion pëllarë me fokën e skimez, më zëmë thonë që i Ramadan. Ja, ma ja, se rrungë ndodhë gjë, po tani, që ke gjithë të fesë madhë, gjithë të gzimë madhë, qatë
do i bësh servis, apo i ke bërë dhurat? Nështë, ka koptohet që i bëhet gusë në këta raste. Që i bëhet, mu? Që, i herë në vitë, ti duhet në shosë në bjemin, që Ramadan ka të i tjerë. Po ti ka të zojë në vitë, më. Si i bo logaritë, më. Po më një, ka... Si lullë bashë. Pse? Tirana ka 2 vjetë që se ka murë, më. E po, ndryshon dhe ebë dhe mbjemë, be, Ramadan. Dani me këto në shtipa e se tre qune e kom rështu, po më meri që këtë, se jam të prit në dy goca me marrë me më zbukuru më halë. Ashtu, të shironi të gjithë, Ramadan Kapsa! Hajde, falim njërës! O, oh, erdhen një këto goca! Përshëndetje! Përshëndetje, përshëndetje, si ka lutë? Ti e aji, në fakt, që në telefon në bërtet, kur të themi shëndet? Unë gërthas, kërë më thonë shnet, e në disha që ishe bjonde ti e gacë, o kuptove që më telefon. Edhe unë bjonde jam, ti e i gjagji Ramazani, muaj Ramazan, apo jo? Gjagji muaj Ramazan, e? Aha, më thuj me kërritëm cili e. Unë jam viti Ramazan. Ka fitu Tirana kampionatën, një viti Ramadan. Në shti qërë regullime shumë keni bo për mhalën? Pa, ja. Qërë regullime? Regullime të bojnë kënjë si a bashkake. Ne këtu bëjmë në fakt arredime. Pa, me më arredime së bukurime qërë quen më hapë. Ja, një sekundë, do të nalë që është do mrekulosh. Qërë keni bo rogicës teme? Ja! Ja, pra ku e ke? I përqeu emocionua! Do pak se qërë, do pak se qërë. Kështu do jetë rrugica jote. Pa! Kushe ka bo këtë ma vrikë shumë? Ua, zgjidhja ishte injëm. E jotja, ti e ke bo këtë ma vrije? Më falë mi po rrugica teme nuk ose lija pësës. O, po unë kam qarqafët e krevatit ma vrije dhe ti si flijet e ty. Si qingjë. A las pas ke pas në breket e? Aha. Aha, që e tu? Dhe gjokë, shtu e ka krevatën edhe rama. Në mytët me këta ramë kalaren me në mytët. Kolarja, kolarja, kravata. Dekord, dekord. E heqim lejlan. Pa? Do bëjmë dyërt kështu. Edhe jeshile tek gjithë rrugica që të dominoj jeshilja. Fantastike fare. Ja. Jeshilja është në gjyre modës tani. Që kjo me, si fanela lushnjës me. Që rrë shpia te me mishanqie, jeshil me dverë dhe që i boni kështu me. Ua, pse kjo është shumë bukur. Unë në fakt, kështu kam pasur dhe një palë robe banjo. Mban mend mi. Mban mend çfarë bënin çunat kur i vishit tjetër robe banjo, ne di çfarë bënin ato. Kush me ato çunat? Me demek me e bo rrugicën kështu të vinë të gjyjnë ato çunat ne. Çujbe. Më falë ato çunat gjyjtën robe banjo apo ato që kishin poshtë robe banjeve te. Në fakt, okay, okay, okay. E bëjmë një gjyrë tjetër. Zgjedhim këtë, e bëjmë kështu. E bëjmë këshu, ja. Një ngjyrë tjetër, për shëmbull, mund të zgjedhim këshu. Ja. Të verdhë. Qo kjo si fanela Elbasanit me? Qo kjo si lullet dili me? O, kjo pas ka shumë naze. Prit, prit, prit. Ja, e bëjmë këshu atëre. Këto e zgjedhim këshu. E bëjmë me të kuqe rrugicën. E bëjmë me të kuqe rrugicën, për shëmbull. Sa bukur që e ke bërë, e ke bërë kompetit shmimi Oskarit. Gjinatës Oskar. Po s'ka në një gjyë qeter e gëtë, ka të gjetët e? Po jo, më të gjohë muaj, ku që është shumë e bukur. Më më kalë zati si është kjo e? është gjyre dashuris. A ke në një gjyë qeter me që kjo më? Kemi një gjyë qeter të lutem, kemi një gjyë qeter. Prit. Atere, le ta heshim këto lejlan, ta bëjmë të gjithën me dyër të verdha, dhe ta bëjmë këshu për shëmbull. Ia. Ai, pëlqeu! Si si di, ai pëlqeu! Falmi për rrugica teme, nuk është drita të kuqe në Hollandë me! Që e bote me, që është kënë gjyre me? Po në thua që në gjyre do atere! Më falme, pa t'ju peqim telefon, unë e thosha jo më Ramadoni, kjo më bote zotit a pranoft! Më falme. Më falme, tani. Ti a the që jam e Ramazan? A gacë,
Una pa të thonë, jo me Ramadoni, ne jo me Ramazonin, kom shion tem. E ish me Partizonin, unë jo me Tironën. Ne unë du që ta redonim halën, të jeme bardhë dhe blu, që ashtu si Tirona. Aaaa, po ti këto në thoi është në të rinë nëve. Po, pra si Tirona. Ja, e zidhëm. E zidhëm. Ashtu dhe ta bem. Hash. Çfarë ngjyra është ka Tirona? Ma, perke? Ah, u kënaq. Po, i pëlqeu. Më falë, sa keni më Tironi? Un kam shumë. Kam 10 ditë. Un kam më shumë. 2 javë. Po, nuk bëhet biznes Tiron me lek të kollovarit, o gocë. Ta ne do me më bombo. Hajde, shnet i erë. Pu, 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 pu. Ma, iku, lekot, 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 kemi bërë që lekot. Për shëndetje dhe mi mbrëma të ndëruar të leqikuese, jemi sot në editorin e lajmeve, kryeministri Sali Berisha, ndjesën ashtë bërves, jemi sonte, pra sigurisht, jemi në Qaj me Rizajnë, pra jam unë filxhan im dhe dy filxhan të tjerë, më falni, dy tëftuar të tjerë, të cilët janë tëftuar dhe mi, janë dy këngëtar të njohur, të cilët të pokorin sukses, anë mba më botës kudo në Shqipëri dhe jashtë saj. Më falni që po ndërhy pak, po... Anë mba në botës pak e egzegjeruar, do thoja unë. E dashur, po nuk e fryve pak, nuk ke impact në televizion dhe përpos kësaj edhe qaj këtu për shëmbull nuk ka, por duke të sikur ne po e konsumojnë. Pra televizioni që kënjë shtere madhe. Shumë bukur. Pra ju jeni, letë fillojmë intervistën, ju jeni të martuar, apo jo? Po, unë jemi martuar, sigurisht. Jo, jo, unë bashkjetoj. Si, nuk e kuptoj. Të martuar dhe bashkjetoni, sot sa nuk pëndodhë, meshkut për këthej në gratë për këthej, qështë kjo martes me bashkjetes, bashkjegoni. Riza, unë jam i martuar. Dërsa unë bashkjetoj. Shfar ka për mos kuptuar. Pra, bashkjetoni veç e veç, të martuar bashkë. Riza, jam i martuar. Atere, edhe njërë se keq kuptova, pra jeni të martuar veç e veç. Jemi martuar vetë se vetë, kjo bashketon. Me dikë tjetër, se sano me dikë tjetër. Atere, sa vite keni, sa vite keni, tani du të marrës qajnë dhe është momenti, sa vite keni, sa vite keni që, sa vite keni që të ndoni e dashur? Në fakt, une kam filluar karierën ti me si këngtarë, nëse mund të quajmë në The Voice of Albania, më pas energjia ime vëmëndja u shvendos drejt moderimin televizion edhe kam në disin hares. Këndoj më shumë për pasion me Selzanon tani këtu. Ne nuk është se jemi këngëtarë, po unë herë pasere këndoj me Fjoralbë në program, që të shtojmë pak notat muzikore, ritmin e programit, se ka nevojë edhe për këto pjesë dhe melodisë. Ore, një sekunde, mos kemi ngatruar, një sekund stop, ore, mos kemi ngatruar gjë, më falë, mos se kjo gazetarje me ka shkua që janë dy këngëtarë këtu. Një sekund të shi. Një sekund të shi. Ti duhet qesë Salcano, besoj. Ti. Po, unë pra. Kurse ti kam përshymet të duhet qesë. Po ti duhet jeshtë jo Fjoralba, apo jo? Unë jam Fjoralba. Po shumë bukë, mua më ka thënë që jeni këngëtarë, ta që nga dini që... Adaj Rizaj. Urdorot, keqa Rizaj. Ne imë moderator të Portokallisë. Herë pas herë këndojmë në program për të shtuar pak ritmë muzikore, për tingujt... Atere në djesën ashtë bërves, pra janë dy moderatorët e emisionit më të bukur të Portokallisë të këngve dhe valeve të muzikës shqiptare, apo jo? Jo. Unë them që atë gazetarin që ke aty të apushosh nga puna. Nuk shumë ndoj. Për informacionet e gabuara që t'ka dhënë, këtë qajnë që ke për para ta shiosh, dhe po ashtu të edhe gjithë publikum të dikën performans. Atere me lejo dhe mua të të bënjë anuncim, largohet përfundimisht nga emision im, gazetarja e njohurës, po ja themi emrin, dhe për kënaqësinë tuaj dhe për kënaqësinë time, që ne të kënaqemi, unë ftojë dy këngëtarët e njohur, Salcano dhe Fjoralbën. Ashtu. Shtë jetë varë
ka zemra që më troke. Në është dhe sa sytë e mi, dhe në është këngë jemi unë e ti. Heja, heja e dashur, ti ka më madhe gjo. Sot ma i qeshur, ma i bushi zemra to. Tek një pira një mimos, me ti angre dashuri. Zemra që më troke, në është vesa sytë e mi, dhe në është këngë jemi unë e ti. Heja, heja e dashur, ti ka në madhë gjo. Sot ma i qeshur, na i kushi zemra to. Nothing here.